Kemi humbur më shumë se 5 vjet në procesin e zjerimit të BE-s, deklaroi Komisioneri Europian për Zjerim Oliver Varley. Ne kemi pasur një komision që i tha qartë jo zjerimit dhe kjo ka pasur ndikim jo vetëm për rajonin, por edhe për vendet anëtare të BE-s, theksoi ai teksa dhe u shpreh. Me luftën në Ukrainë gjërat kanë ndryshuar. Shtetet anëtare shohin se është në interes të BE-s për të integruar fshinësinë sa më shumë, sepse është kusht për paqen dhe sigurinë afatgjatë, shpjegoi Varley. Duke theksuar se dosja e zjerimit është një prioritet edhe për ato shtete për të cilat nuk ka qenë deri më tani. Varley më pas u fokusua në temën e ndikimit në rajon të vendeve të treta si Kina, duke kujtuar projektin e Kuru dhe Korridorit X, një nga investimet kryesore të planit ekonomik dhe investues, prej 30 miliardë eurosh të BE-s. Komisioneri foli për konkurrencë të fortë me Kinën që kemi zëvendësuar. Mesazhi është se oferta europiane është gjithmonë më e mirë dhe kjo është ajo që ne duhet të bëjmë, deklaroi ai. Gjatë vizitës së tij në Sofia, Varley gjithashtu pati një takim konstruktiv me presidentin bulgar, Rumen Radev, gjatë të cilit u diskutua si të shpejtohet zjerimi i Ballkanit Perëndimor.